Vanisha, spectator, kënaqësi plot që jeni me ne së bashku me turnimin tradicional në përfitim të të shkollë e kanë Teri, Arbeni, Arbeni, Abazi, Fajtini, Grishimi dhe Alini. Selam alejkum, Rahmetullahi, Barakatuhu, paqja dhe dëshira Allahu qofshin me ju të gjithë sonë të gjeni këtu së bashku me ne. Fillimisht nga 15 gushti kishte filluar turneu tradicional. E tani sot pra, kur jemi e 5 shtator dhe kemi një muaj tjetër i cili është i përgatitshëm për fillimin e vitit shkollor, do të organizojmë 22 ditët e këtij turneu tradicional, i cili në ndërmjet e radhës do të thonë se është një prej turneve më të mirë organizuar në vendin tonë, e që ka marrë masa edhe jashtë shtetit, pasi që vitet e radhës pjesëmarrëse në këtë turne janë edhe ekipe nga Shqipëria, Kosova, Lugina e Preshevës, gjithashtu edhe nga të gjitha vendet nga Ardhur Maqedonia. Si vjet në këtë turne kanë garuar gjithsej 20 ekipe e prej më të mirave, 4 të cilat arritën në disa finale, pak më parë pasi ndeshjen për pozicionin e tretë dhe të katërt ku zakuan ekipi Kondova dhe Plasës, ndeshje që është përfundoi me fitore të ekipit Kondova me rezultat të përgjithshëm 6-2. Gjithsesi nuk do të harrojmë pa përmendur edhe mbështetjen e të gjithë donatorëve që kanë mësuar që ky organizim të jetë në mënyrë sa më të mirë. Shohim këtu rreth kësaj fushë futbollit improvizuar që kemi shumë donatorë, se i falenderojmë emër të organizatorëve, por gjithsesi para kryesore e ka mbajtur kulturën e çajit me kryetarin e saj zotin Zez Megjithi, i cili ka qenë edhe njëherë një nga mbështesit më të mëdhenj të këtij turneu, duke treguar edhe një herë dhe duke dëshmuar se komuna e Çajirit investimin më të madh që ka bërë në sportin dhe rinin tonë, e cila viteve të fundit ka treguar edhe rezultate. Ne do të kishim përmendur investimet e komunës, sikur që është në klubin futbollistik Shkupi, ekip kjo e cila ka mbledhur futbollistët më të mirë nga vendi, e që si vjet do kanë në ligën e dytë futbollistike të Maqedonisë, pastaj klubin e basketbollit Liria, klubin e mungjes Liria, klubin e boksit Shkupi, karate klubin Forca, e shumë e shumë skuadra të tjera, të cilat kanë mbledhur djem të vashat tona më të mira nga ekipet të tyre. Gjithsesi që ky turne të jetë edhe më madhështor, ne kemi nderuar që sot me neve së bashku të jetë këtu edhe Hoxha i nderuar Mekus Mehmeti, i cili do të përshëndetë të gjithë ekipet pjesëmarrëse, sidomos ekipet finaliste, që në mënyrë perfekte fillojnë organizimin kryesor finale të madhe të këtij turneu, që është organizuar në ndër të dëshmorëve të Antelia, Antonia, Denia, Bazi, Fajtini, Ndryshin, Mive, Herini, Eftën, Prahoxha, në në Selam alejkum. Për ndryshë sa për informatin të gjithë e tjeri që Hoxhën me tushë në medi shuar për e gjerata të ti jatëtarë, për kësë si është një osë i miri futbolë edhe sportë e tjere për përgjësi konkurentë në manë i reagabin. Bismillahirrahmanirrahim. Komitetet e profesorëve, Teli, Arbeni, Arbeni, Abazi, Fajtini, Ndryshimi dhe Herini. Komunën e Çajirit të përshëndesim. Të gjitha ata që kanë marrë pjesë si ekipën për turnet, ose sërish të përshëndetje të zemër publikut që janë ratifikant i stadionit. Pas asaj që kemi kalu, tashmë që fse mendojmë që situatë është mirë, e thras i mëse vetëm dhe të gjithë të rritë që janë Shkupër dhe në Maqedoni dhe këtër që janë, që të mirën me diçka që është primare, e jo e jashtë të mirë. Pre fundët që janë primare, jashtë janë fërë të fetare që kemi në gjithë të rritë, nështë përse ma në jam në sportë. Jo në pasë të sportive që i janë në rrëtë,
shumë po me vendohë në sportë se finalin e shumëllohë në lëshërë, e ka lafruru, e ka lafruru sportin. Si të qofë, ju përshëndesh të gjithje në eni të vërës me kena lukit, se se ajë në shumëllohë, ajë të ashtë me fanë në fjallinë të shkurë të, unë e në zavisim ti dhe tamë me vendohë të një të me vendohë të gjithje. Ne jemi në këtë vëndë, duhet dhe e rinë këtë vëndë, kemi sertifikim për këtë vëndë, duhet me ndonë këtë vëndë, po farën presurë për me ndonë këtë vëndë dhe ka rinia e. Rinia e në cila është e patë të suështë për me kemi rinjë fetare edhe rinjë kompare. Kostaroj, ta falemëndëroj komodën që e përfra klubi Fëndëritik Shkubi, edhe me kam të shimë që të rinjë me në matë klubë superbara, edhe e përmëndërën organizimi shumë bukur dhe të matë për shpesherave që i kemi komunën e fejtë. Këtë që vëzë të rinjë, në filmi i në rinjë se është me lorë shumë në rrë në botë që të qërë të kësësë, e të kësësë, e në lorë të dhe të rrë që i ka pojë unë prej së nërë, edhe ne me e filmi në dorë të rinjë e prej të rinjë, e dita që është më interesante sante keni deri me po e klasiko me shkupit dërmet ekipit dëshmori Arma Berani dhe ekipit Juventusi ose Serovasi. Isha Allah të gjithë vëna ndihman dhe të gjithë vëna uzman dhe isha Allah të gjithë dhe se po e shkupit gjendere në qërë falim deri e stazur Arma Berani dhe ekipit Juventusi. Falenderoj Lojën në të shumiri për fjallin dhe shqilat që dha, gjithë se sina për mendën edhe në parë se një prej donatorët kërësorë dhe ata që e përmbajnë këtë turnejë dhe të muna që i preguam që të një ka aktivitetet e shumë të lider me klubi futbolisti Shkupi, ndërkohë kemi informacione që kryesia e komunës në kryesia e klubi futbolisti Shkupi gjendën në Turqi dhe kanë qenë në pjesë marës në një prej klubi më të mëdha të Turqis në bursa sport, për momentin ka vazhduar pashkullimi i mirë në këtë skuadër dhe shpresojmë që ekipi i jonë do të nërë dhe përvojë nga këtë klubi dhe pasi që kemi edhe një donacion tjetër që të vjen nga Turqia. Ne ftojmë që është në të kongres të Çajinit, të ftojmë që të jam Vjen Kollava si shef i kabinetit në fondin pensional, një kosovë që shef i kabinetit të kryetarit të Zepredvitit që në kjarin e të kongres të Çajinit. Unë me në përkërë gëzionës të e gëndë të gjithëtë dhe sotë në ti, të në në të përgjënduar që gëtë në stadiona dhe të gjithë të shuarën të përmërë pensionar në nërë, të jeni Albini, Albini Abrova, të kemi në sinjë dhe Albini, jurojë në sukses e mba dhe i përmërë të gjithë të atyre që mërëm pjesë e ndërruan të përmërë. Jurojë shumë sukses e përmërë, shumë që sotë një të gjithë të mirë ishin edhe ekipe nga nështë majoritë të solët të prinsë, që që këtë turnirë po e tregon vetën me suksese dhe me organizim të shqyqyrë dhe personën dhe armën të marim pjesë ekipe edhe shumë e një në matë matë. Sa që këtë finalës pësante e këtë turnirë dhe shumë të ekipe sigurit e mirat, në në shumë suksese dhe e mune shahirë gjithë një edhe me përti edhe të armën dhe sot, për dhe dhe i ka përra në të moment të sportive dhe jetë një mëzit fushë të rote duke përshurë se rinia Qajin, Shkurë e Ekoagati të vide për sport, se vetë me sporti i bashkonë dhe me dhomë shoshin e tyre. Unë nuk të dhe gjatë më tjetër, por finalizme i dërgjoj sukses dhe cilë i tyri të mërën e parë e mërën e rinjë, e kështu që jeni joj modjesi, jeni joj ferë, dhe përse që ajo dhe mdojë, përfëndirë. Kalim të nga Zotria Vjeta Lava, që në nëtë kërësisë të mundës qëjnë, ku dëshiroj e KKV-re një nëtë stafëri. Gjistësisë e të gjitha këta fjallin e njësë u zonë sonde, për të qëtë një kurorësit i banë, për të uve të kemë një fërë fejtë e mama në dy skuadrë dhe finalisë, për të dëshmuar se jo rëksisë,
në bazën e temin, pajtimin, ndryshimin dhe hajretimin. Derisa dy ekipet bëjnë fotografi para fillimit të ndeshjes, ne tani dalim nga ana e fotografëve të rrezikshme të futbollistëve të cilët do të luajnë sonte në finalen e madhe. Thank you.
Kemi barazim të rezultatit, dëshmorja për në barami, Selova City, 1-1. Sërish kemi gol, dëshmorja Bill Bajrami, Selova City, 2-1. Golçenues Dragan Petrović. Ha?
Sono, che mi c'è stupista? Non mi apprisco. Non si tratta di sondolo. Kemi edhe gollin e 4 për sonte. Dëshmori Arnold Barami, Selova City 4-1. Gol shënues Taulat Ismaili. Dëshmori Arnold Barami, 2-1. Thank you.
dëshmorja për Bajramit, 3 faulla. Kemi ndryshim të rezultatit. Dëshmori Arben Bajrami, Serova City 4-2. Serova City, 1-0.
Yeah.
Shikojmë? Thank you.
Oh,
kushtarin, ekip jashtë në shumë bashkëftar i dëshmorëve që të ndajnë një ujë për futbolin së të ekipi klasë.
Thank you.